Domthon janë njerëz që në pritje të ndihmave nga Jordania, në ka qëlluar ushtria izraelite, edhe janë vrarë. Mbulimi numër 2 për ndihmat në Gaza. A, ja, po është. Shikoj në dritë. Pra janë njerëz që janë po presin ndihmat. Do me tregu një video që se dërgojnë do të se ka shumë... Jo, pa, e diskutoj me erës tjetër, sepse jam... Jo, ata nuk e dërgojnë, se nuk kam përdalu në kundër zionistave. Unë jam trim, po se jam idiotë, po. Tani, qështja është... Po tregujti personalisht. Qështja është se, do më dhënë, ato që shpendi zakonisht i quen shqeter belte. Qështja është se këtu ka mund, sepse dash, Rusia me fitoren e vëmër në ODVNS në Maqedoni, me fitoren në Maltëzi. Shikoj dhe frimzoh. Po, e të mashme. Shikoj dhe frimzoh. Po, këto janë pamjet e luftës pra. Dhe prandaj po them... Shikoj dhe frimzoh. Prandaj po them... Prandaj po them, shpenda, duhet jemi në alarm për shkak të kësaj situate. Sepse, të thash, po zien bota në kuptimin e pikave të zjarit që situash kanë shpërthyer. Kemi situatën në Transnistria, në Moldavi. Pra, kemi Tajvanin, kemi, domethënë, dhe pikat të tjera të nxehta në Kaliningrad, ku po tentohet që të destabilizohet, të degradohet në kuptimin e një përplasje ushtarake gjëja. Ajo që po them unë është që a është kaq e qetë sa që parashtoi ndriti situata, apo... Nga ty, jo, nga ty. Ti pyetë ndritin, a është e vërtet ajo që thotë ndritin? Jo, a është e vërtet kjo, sepse mos degradojmë më pas. Ndriti po thoshte që jemi në situatë... Ta jap një argument, qofse do. Argumenti është kjo, që bota ka qenë gjithmonë me vatrat të tila lufte dhe më shumë se kaq, thjesht nuk ka pasur mbulim mediatik. Për të ne i paraqitur ne këto. Prej 100% dakord me atë. Nuk ka pasur mbulime mediatike. Jam 100% dakord. Pse nuk ka pasur prej 2000? Prej 2000-it nuk ka pasur. Prej 2000-it ka luftra po të mëdha në Irak në Afganistan. Tanë bota gjithmonë patjetër dhe do ketë për sa të ekzistojë njerëzimi konflikte. Vatra të nxehta, më pak të nxehta, etj. Me radhë. Çështja është që bota s'ka qenë prej 79-80 vitesh thuajse kur më pranë një konflikti botëror se sa tani. Dhe kjo është të ne po debatojmë të. Lidhër me, në më dhëmë, që është në Gaza, edhe kjo prapë, se po bimë me Sashov, bimë dhe akord me shpendin të kjo qështja e vlerëve, edhe kjo, në më dhëmë, mënyrë se si është qasur, pjesët dërmuse e përëndimit, ndaj së kësaj situatë, me i farë mënyrë, kryo një konfuzion rrëth atyre e vlerëve që bronë sistemi i demokracisë liberale, drejtat njëri dhe tjerë me radhë.